mirë se erdhët në kjo video e ri. S'kom pos shumë ku me pustu, po ja që erdhi dita. Para se mja nis me video shipe, ju kisha lut me po subscribe, like edhe comment qka po kini qef me po në video në orës me shipe. Në këtë video... Më një vëgjel? Jo, përshëndeti shipet ma të bukra më po, të bo një ku apë që si jemi po. Videoja... Videoja e 5 ndokët, që e në tuaj postu tash. Videoja e 5 në YouTube. Ju këmë thonë me bo sa ma shumë subscribe, ju këmë thonë me bo sa ma shumë like, subscribe, më së mënon kurse. Ju kur nuk nalë të bo like, subscribe, edhe më së komunon, të bo video. Shpresesh.